Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët na e mbajnë sekret, por jap se duhet të konsumoni 8 kokra me ara para buke. Arat kanë dy fishin antioksidantëve në krahasim me të gjitha arorët e tjerë dhe çlirojnë organizmin nga radikalet e lira të cilat dëmtojnë qelizat dhe shkaktojnë sëmundje. Si pas ekspertëve, arorët janë përgjithsisht të pasur me acide yndyrore, vitamina dhe proteina. Megjithatë, ekspertët e ushqimit shpjegojnë se njerëzit nuk konsumojnë arorë mjaftueshëm. Një studim i fundit ka dalë në përfundim se njerëzit duhet të hanë me patjetër 8 ara në ditë. Si pas të dhënave, konsumimi i arave parandalon sëmundjen e zemrës, diabetin e tipi 2 dhe parandalon radikalet e lira. Në veçanti, ngrënia e 8 arave në ditë ju mbron nga sëmundjet e zemrës, ndaj ato konsiderohet si ndër ushqimet më të shëndetshme për njeriun. Një nga aspektet më interesanta të arave është roli i tyre në veprimtarinë e shëndetit mendor. Arat ndezin plot 30 transmetues nervor të trurit. Një studim amerikan analizoi përmbajtjen e antioksidantëve të 10 arorëve të ndryshëm. Nga të dhënat, autorët e studimit zbuluan se arat ishin më të pasur se kikirikët, bajamet, fistikët dhe arorët e tjerë. Por këto yndyra janë poli të pangopura dhe mono të pangopura, të cilat mbrojnë enet e gjakut. Shkencëtarët amerikan shpjegojnë se mjaftojnë të merrni 8 arë në ditë që të përfitoni përfitimet maksimale. Si pas tyre, duke ngrënë 8 arë para buke, njeriu mund të mbasë peshën e tepërt, sepse arat nxisin ndjesinë e ngopjes afatgjat. Arat janë të pasura me kalium, magnez, fosfor, hekur, vitaminë C dhe B, të cilat e mbajnë organizmin të fortë dhe të shëndetshëm. Por frutat e thata janë dashuri më vete, të cilat nuk ngopesh kurrë. Si pas një studimi, ka treguar se mënyra me e mirë për të marrë 100% të vlerave të tyre ushqyese është duke i futur paraprakisht 8 orë në një gotë me ujë ose në një enë me ujë të ftohtë. Si pas nutricionistëve, njomja e arave ose frutave të tjerë si bajame dhe lajthit, për një periudhë të gjatë kohore, aktivizon të gjitha vlerat ushqyese, të cilat në gjendje normale janë të bllokuara. Duke i futur në ujë, ato ju ndihmojnë të bini nga pesha. Arat kanë përmbajtje të tyre acide yndyrore omega 3 dhe yndyrna të ngopura, që ju ndihmojnë të bini nga pesha. Ngrënia e 5 arave në ditë shmang kapslëkun ose konstipacionin, lufton sindromën e metabolizmit, ju ndihmon të tresni më mirë ushqimin dhe ju jep ndjesinë e ngopjes për të paktën 2 deri në 3 orë. Është provuar shkencërisht se kur arat qëndrojnë në ujë për 8 orë, ato lëshojnë një enzim të quajtur lipasi që lehtëson shkrirjen e dhjamit. Mbron shëndetin e zemrës. Studimet të ndryshme kanë provuar se konsumimi 5 arave të lagura në ditë ndihmon shëndetin e zemrës dhe parandalon oksidimin e arterieve dhe shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare. Duke qenë se arat janë të pasur me antioksidantë dhe minerale të shumta, lehtëson qarkullimin e gjakut, mbrojnë venat dhe arteriet dhe ulin nivelin e kolesterolit të keq LDL. Ushqejnë trupin me vitamina. Mënyra më e mirë për ushqyerjen e trupit dhe trurit me vitamin B1, B6 dhe E është duke ngrënë ara të lagura në ujë. Ndoshta nuk e dini, por këto vitamina gjenden në sasi më të lartë në momentin që hiqet cipa dhe mbështetja e arës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Arrat janë frutat të cilat ju ndihmojnë kundër anemis, të impotenca, problemet e gjendrës tiroide, të ulçra e lukthi. Arrat janë një burim i vërtet i shëndetit, plot antioksidantë dhe materie ushqyese. Nga kjo pemë ushqyese mund të bëni specialitetet të kuzhinës, por edhe preparate shëruese, të cilat ruajnë shëndetin tuaj gjatë gjithë vitit. Arrat me mjaltë për shëndetin e impotencës. Arrat janë një afrodiziak natyror, me qënë se përmbajnë vitamina B1 dhe B2, të cilat organizmit i japin shumë energji, si dhe elemente vitale të cilat janë të rëndësishme për zhvidhimin e gjëndrave. Janë të pasura me zinc, i cili është i rëndësishëm për aktivitetin tuaj dhe për punën e prostatës. Në kombinim me mjaltin, veprimi arave vetëm sa vjen e shtohet.
Në përqindje të njëjta, përzjeni ara të bluara dhe mjalt të gështenjave dhe i konsumoni 3 herë në ditë nga një lu. Për të arritur efektin e dëshirueshëm, ky mjekim duhet të zgjasët deri në 30 ditë. Përzierja kundër anemis. Me këtë përzierje mund një anemin dhe lodhjen e tepërt. Pregatit një përzierje nga 0,5 kg mjaltë të livalit, 0,5 kg ara të bluara dhe limon. Përzieni të gjitha mirë dhe konsumoni një lugë çaj çdo 3-4 orë. Qumshti arave kundër ulçërës. Qumshti arave është ilaç i cili e përshpejton shërimin e ulçërës në lugë. Për përgatitjen e qumshtit, përvëloni 20 gram të arave të bluara me 2 dl ujë të valët. Tundeni mirë, kullojeni dhe shtoni një lugë të madhe mjalti. Para buke konsumojeni 5-6 lugë të vogla të qumshtit të arave. Arat jeshile për gjëndrën tiroide. Arat e reja jeshile janë të pasura me element kryesor për bërës të hormoneve të gjëndrës tiroide me jod dhe tirozin. Ky preparat me arat jeshile është shumë i popularizuar për shëndetin e hipertiroides. Në përqindje të njëjtë të përzjeni arat jeshile të bluara me mjalt. Lejeni në një vend të errët për 30 ditë. Merrni një lugë të vogël në ditë në mënyrë që të kuroni gjëndrën tiroide. Tinktura e arave kundër tumoreve. Imtësoni ose grimconi 150 g të rënjës valerianës, 50 g arëmyshku dhe 50 g thytha të mënshteknës. Shtoni 0,5 litri vodka ose raki e më pas shtoni 150 g gëzhoja të gjelbra të arave. Një që të rinë 10 ditë në një vend të thatë, merrni 5 pika të tinkturës në 1 dl ujë 3 herë në ditë, gjysmë ore përpara buke. Çaj për pastrimin e gjakut. Çaji nga gjethet e reja të arave përdoret si preparat për pastrimin e gjakut. Është efikas edhe kundër diabetit, sëmundjeve të lëkurës, hemoroideve, parazitëve të tjera. Pasi ti mbledhni, gjethet duhen tharë. Përgatitni çaj në këtë mënyrë. 2 lugë gjetheve të thata i mbuloni me 2 dl ujë të ftohtë dhe i zjeni për 5 minuta. Lejeni enën të mbuluar për 15 minuta dhe më pas kullojeni. Gjatë ditës mund të pini 2-3 filxhan të kësaj pije, në mënyrë që të pastroni gjakun. Dhe më pas nuk duhet ta përdorni më. Ara është një dru frutor që përmirëson kushtet e mjedisit. Në zonat ku kultivohet, krijon një mjedis të freskët e tepër jetësor. Rrënjët e saj, ashtu siç frenojnë erozionin e tokave, shërbejnë edhe për të mbajtur lagështinë në tokë, sidomos në zonat me verë të thatë. Të gjitha pjesët e arrës, si trungu, fruta, rrënjët, kanë vlera cilësore, drusore, ushqimore, mjekësore të tjera. Rrënjët e arrës janë nga më të mirat për prodhimin e mobiljeve. Ashtu arrat ofrojnë edhe shumë veti të mira shëndetësore, që nga ushqimi i trurit. Acidet yndyrore omega 3 që gjenden me shumicët e arat, zhvillojnë në trurin, përmirësojnë kujtesën dhe proceset të tjera. Arat luftojnë në depresionin. Ato janë të për ushqyese. Arat përmbajnë proteina, vitamina dhe acide yndyrore omega 3, dhe gjithashtu përmbajnë yndyrna të shëndetshme. Arat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu arat përmbajnë një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur. Omega 3 dhe omega 6 janë dy acidet yndyrore që inovojiten trupit për rritjen e qelizave, për imunitetin, gjakun dhe parandalimin e sëmundjeve. Luftojnë kolesterolin. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arat, falë prezencës së acideve omega 3, ulin nivelin e kolesterolit të keq. Ushqime për flokun. Vaja arave përmban biotinë, kalium, omega 3, 6 dhe 9. Këto elemente forcojnë folikulat e flokëve, evitojnë rënjen dhe trajtojnë zbokthin. Arat kanë në veti kundër mykut dhe mbajnë larg infeksionet. Arat përmbajnë komplekse të vitaminave B si dhe folatet, riboflavin, tiamin e të tjera. Këto vitamina janë tepër të rëndësishme për femrat dhe për fetusin. Arat gjithashtu lehtësojnë shenjat e shtazanisë dhe zhvillojnë trurin e bebes. Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyror, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasojë e stresit, duke reduktuar rrullat në fytyrë. Vaji i arave ushqen lëkurën, zbarth rrethet e zinj poshtë syve dhe relakson lëkurën.
Arat parandalojnë sëmundjet fale përbërësve si omega-3, antioksidantëve dhe fitosteroleve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.